Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, po ndiqni edicionin informativ në portalin presheva.com, në vazhdim i njoj me titujt kryesor. Pushteti lokal në Preshev fokus të veçantë ka kushtuar sferës së shëndetësisë, duke rritur mjetet prej 60%. Salla e kuvendit në Preshev me sistem të digitalizimit. Sot bëhen 15 vite nga vrasja e Dashnim Hajrullaut nga gjendarmeria serbe, vrasësit janë në liri. Pushteti lokal fokus të veçantë ka kushtuar sferës së shëndetësisë në aspektin statistikor në vitet 2013-2016 për shtëpinë e shëndetit. Pushteti i mëparshëm kishte ndarë mjetet në vlerën prej 7 milion dinar, ndërsa ne kemi arritur investimet prej 60%, thot në një intervistë për portalin presheva.com kryetari i komunës Shipri Marifi. Vitin që lam pas u bë inaugurimi i objektit të ndihmës së shpejtë, ndërsa për vitin 2020 si projekt kapital llogaritet renovimi i tërsishëm i objektit të shtëpisë së shëndetit. Pushteti lokal në Preshev mandatin e saj qeverisës, fokus të veçantë ka kushtuar sferës së shëndetësisë, duke rritur mjetet prej 60% dallim me ato që kishte nga pushtetet e kaluara. Në aspektin statistikor në vitet 2013-2016 për shtëpinë e shëndetit, Pushteti Ragmi Mustafës kishte ndarë mjetet në vlerë prej 7 milion dinar, ndërsa ne kemi rritur investimet prej 60%, thot në një intervistë për presheva.com kryetari komunës Shipri Marifi. Përpos kësaj, është bërë edhe menaxhimi më i mirë i këtij institucioni shëndetësor gjatë kësaj kohe, duke reduktuar pritjet e pacientëve për shërbimet tek mjeku i tyre. Investimet në ambulanca mbasi lokale të komunës Preshev ka liruar fluksin e pacientëve në shtëpinë e shëndetit, duke u krijuar mundësi që qytetarët marrin shërbime mjekësore në ambulancat e vendit, si në Strezo Stacion Hekurudhor, Corotic dhe Leran, thot Arifi. Vitin që lan pas u bë inaugurimi i objektit ndihmës së shpejtë, ndërsa për vitin 2020 si projekt kapital llogaritet të renovimi i tërsishëm i objektit të shtëpisë shëndetit. Në qoftë se mami do krahasime, ne kemi këtë mundësi 2013 edhe 2016 kur kemi ana, edhe 2017 deri 2020 që na tashpohimi, da e shofmi një rritje prej 60%. Qofse për para jo në investu për afërsisht 7 milion dinar, që i bojmë 50.000 euro për afërsisht gjdo vjetë, pinë 2013-2016, nga ardhja jonë, na e kemi rritje në parin vit 11 milion, edhe ta në pastaj 22 milion, kena majtë në nivelin, vitin e anshëm i kena 20 milion. Dhe dhe njëmë për afërsisht 150.000 euro, që është tre fish më shumë se sa ajo, që është bërë më herët për shtëpinë e shëndetit. Ku kanë shku këto parë? Këto parë kanë shku në shërbim. Qofse ne e shohim shtëpinë e shëndetit sot, edhe krahasojmë atë me të kaluarën, e shohim që qytetarët tonë, pacientët tonë, pritjet të cilët i bëjnë në shtëpinë e shëndetit janë shumë të pakta me minuta, nuk ka shumë me orë të tëra me pritur në 2-3 orë me një tani mjek. Pse? E kemi zhvendosur shërbimin, e kemi marrë, kemi financuar në Strezoc, kemi financuar në Tasian, kemi financuar në Corotic, kemi financuar në Leran, kemi financuar shërbimet mjekësore në vend banime, që ja kemi mundësuar qytetarëve tonë mos me ardhë më prej në Leran e në Preshev, ose prej në Corotic e në Preshev e tjerë, ose Rajinc, mos me ardhë më këto, po me metan agje, trafikun e kena ndalë për mesësaj, edhe orët e pritjes në shtëpit shëndetit i kemi reduktu totalisht. E kështu që kjo është e logjika të cënë në kena bërë, që kjo është shë kena bërë në shëndetësi e projekti kapital të cënë në kemi fituar për bashkimit e Europian për renovimin e shtëpisë shëndetë është një ondër. Për mua personalisht, për nga femeria është një ondër që për realizohet, për arsye se gjithmonë e kemi pas gajlit të gjithë qytetarë, po edhe une, çfarë shtëpi shëndetit na kemi, ku rjedh uji prej tavanit ku nuk funksionon WC-et, ku nuk ka mjete. Pastaj menaxhmenti i ri i shtëpisë shëndetit ka inkuadruar shumë gjëra të reja me ato mjete, me çdo aparat që na japni në shtëpinë e shëndetit. Tash kemi laboratorin më ndryshe, kemi këta këto shërbime të cilat ato i kemi më në nivel se sa kanë qenë më herë. Kështu që ndal nga dal po bëjmë funksional, e tani çershia në tort është renovimi. Me sistemin e digitalizimit të sallës kuvendit komunal është shumë lehtë të realizohen seancat e kuvendit si për këshilltarët, ashtu edhe për drejtuesit e seancave, ka thënë kështu për portalin presheva.com kryetari i kuvendit Sami Salihu. Komuna Preshevës ka qenë përfituese projektit të sistemit të digitalizimit të sallës së kuvendit.
Me sistemin e digitalizimit salës kuvendit komunal Preshev, është shumë lehtë realizohen seancat e kuvendit, si për këshilltarët, ashtu edhe për drejtuesit e seancave, ka thënë kështu për portalin Preshevakon, kryetari i kuvendit Sami Salihu. Sipas Salihut, komuna e Preshevës gjatë vitit që lëm pas, ishte përfituese e projektit sistemit të digitalizimit salës kuvendit, mjetet cilët janë siguruar nga Ministria Pushtetit Lokal. Sot bëhen 15 vite nga vrasja 16 vjeçarit shqiptar Dashnim Hajrullahu nga gjandarmeria serbe në afërsitë të kufirit Miratot Sullojan. Shteti serb, jo vetëm që nuk ka sjellur padrejtësisë kriminalet e këtij rasti, por që nuk e ka dënuar asnjëherë vrasjen, thonë familjarët. Sot bëhen 15 vite nga vrasja 16 vjeçarit shqiptar Dashnim Hajrullahu nga gjandarmeria serbe. I riu nga Rahovica e Preshevës ishte vrarë me breshri Kalashnikovi në afërsitë kufirit Miratot Sullojan, pa asnjë faj dhe pa asnjë arsye. Hajrullahu ishte vrarë nga gjandarmeria serbe dhe më pas ishte tërhequr zvarr deri në kufi për të bërë kinse u vra, duke kaluar kufinin ilegalisht. Dashnimi ishte viktima e dytë e forcave serbo-maljazeze, ndërsa 5 vite më herët në afërsitë të shtëpisë së tij në Miratot ishte vrarë edhe Agush Agushi me pretekst se po kalonte ilegalisht kufirin. 15 vite nga vrasja makabre e djaloshit shqiptar, vrasësit ndodhen ende në liri. Shteti serb jo vetëm që nuk ka sjellur padrejtësisë kriminalit e këtij rasti, por që nuk e ka dënuar asnjëherë vrasjen, thonë familjarët. Me rastin e festave të Krishtlindjes ortodokse, miftiu i Lynginës Nezhmedin Efendisa Qipi, të gjithë besimtarve ortodoks uron festën me një mesazh urim. Të nderuar besimtar ortodoks, me rastin e festës së Krishtlindjeve, kam nderin e veçantë t'ju drejtuam me këtë mesazh urimi e përgëzime juve, me shtarve tuaj, duke ju dëshiruar shëndet, mbarësi e lumturi, thot miftiu sa Qipi, drejtuar besimtarve ortodoks. Festat fetare, thuhet më tej në mesazhurues të miftiu Zaqipi, te ne gjithherë kanë qenë momente që na kanë bashkuar në të mirë, nga të cilat kemi mësuar e kultivuar tolerancën, harmoninë, ndërgjegjësimin, përpaqen e respektin e dashurinë për tjetrin. Rrëth 4.000 biznese jo aktive në Serbi do të likuidohen detyrimisht brenda 5 muajve të arshëm, ka bërë të ditur Agjencia për Regjistrat e Biznesit. Rreth 4.000 biznese jo aktive në Serbi do të likuidohen detyrimisht brenda 5 muajve të ardhshëm, ka bërë ditur Agjencia për Regjistrat e Biznesit. Fund 2019, Agjencia për Regjistrat e Biznesit publikoi në regjistrin e shoqërive ekonomike lajmërimin se janë përmbushur kushtet për likuidim detyrueshëm të rreth 4.000 ndërmarrjeve. Të ndërmarrje nuk kanë paraqitur raporte vjetore financiare për 2 vite rresht 2018 dhe 2017. Vitin e kaluar rreth 22.400 kompani janë fshin nga regjistri subjekteve të biznesit në njëjtën bazë dhe në këtë procedurë të re janë përmbushur kushtet për fillimin e likuidimit detyrueshëm të rreth 4.000 ndërmarrjeve, thuhet në komunikatën e ARB-s. Arsyet e fillimit likuidimit detyrueshëm janë pashmangshme, thanë kompetentët, sepse gjitha afatet e paraqitjes raporteve financiare në fjalë kanë skaduar. Pas kalimit të afatit, prej 90 ditëve nga data publikimit njoftimit, regjistruesi përgjegjës për regjistrim në regjistrin e subjekteve ekonomike do të fillojë procedurën e detyrueshmit likuidimit tek ndërmarrjet e potencuara dhe vetëm pas kësaj, brenda 60 ditësh, do të fshihet ato biznese nga regjistri, ka sqaruar Agjencia për Regjistrat e Biznesit në Serbi. Banorët e fshatrave të malësisë së Bujanocit, me theks të veçantë banorët e fshatit Bilinici, janë të detyruar që të angazhohen me forca vetanake për ta bërë rrugën të kalueshme nga bora. Në një postim në rrjetin social të bashkisë lokale të fshatit të Breznis, në kuadër të së cilës graviton edhe fshati Bilinic, banorët kanë shprehur keqardhje për mos interesim të pushtetit lokal. Rreshjet e para të borrës që përfshin komunën e Bujanocit, edhe pse në zonat rrafshta, nuk ndikuan në dashin qarkullimin e komunikacionit në zonat malore, ku situata duke ndryshe. Banorët e fshatrave të malësisë Bujanocit kanë postuar foto të ndryshme në profilet e tyre, ku shihet se si borra kanë mbuluar këtë zonë malore. Por brengat, si duket, më shumë i kanë kapluar banorët e fshatit Bilinis, cilët janë detyruar që të angazhohen me forcave tanake për të bërë rrugën kalueshme.
Në një postim rrjetin sociale të basisë lokale fshatit Breznis, në kuadrës së cilës graviton edhe fshati Blinic, që i kanë konfirmuar edhe Preshev Akomit, banorët kanë shprehë keqardhje për mos interesim pushtetit lokal. Postimin e fshatit Breznis thuhet, ankohen banorët e fshatit Blinic për mos interesim nga organet e pushtetit lokal Bujanocit, për arsye të mos reagimit që të dalin në ndihmë për të pasuruar rrugën nga Borra dhe Akulli. Si pasojë janë detyruar që të angazhohen vetë me mjete dorë për të lehtësuar se do pak vështirësitë e rrugës e të mos vijë deri te ndonjë aksident tragjik. Vlen përmendet se Blinica është në kuadër basisë lokale Breznic dhe përgjegjësia bie edhe mbi këtë institucion që t'i japë krahje mbështetje, gjë që nuk është parë asnjëherë të ketë ndodhur viteve të fundit. Banorët ndihen mjaft të revoltuar për këtë neglizhencë të organeve gjetëse, duke ndërlidhur se janë e rezistencë të palëvizshëm të substancës kombëtare. Apelojmë edhe tek institucione që të reagojnë më njëherë, mos lejojnë mundësinë ndonjë fatkeqësie rrugore, thuhet kështu në postim. Të nderuar teleshikues, ishin gjitha këto informacionet sa i përket këtij edicioni informativ të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë natën e mirë.